Gjatë një konferencë për shtypje me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, me të cilën u takua këtë të shtunë, administratorja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Kombëtar USAID, Samantha Power, inkurajoi Kosovën dhe Serbinë që të intensifikojnë përpjekjet në mënyrë që të përshpejtohet rruga drejt normalizimit të marrëdhënieve mes tyre. Kam inkurajuar që Kosova dhe Serbia të intensifikojnë përpjekjet që të shpejtojnë rrugën drejt këtij normalizimi, sepse çdo përparim në këtë drejtim do të ketë përfitime për qytetarët e të dyja vendeve. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe gjithashtu do të ndihmojë normalizimin e raporteve dhe me këtë dhe zhvillimet ekonomik dhe biznesit. Nga viti 1999, Kosova ka hedhur hapa gjigant. Power shtoi se dialogu mes Kosovës dhe Serbisë që ndërmjetësohet nga BE dhe që mbështetet nga vendi i saj, është rruga e duhur që duhet të ndjekin të dy shtetet.